Një ditë para privatizimit strategjik të kompanisë Al Petrol. plot 19 kompani të huaja kanë shfaqur interes për këtë blerje, mes të cilave janë dy shoqëri amerikane, Silk Road Equity dhe Thomson Global, një kineze e quajtur GPRO, si dhe kompania ruse Gazprom. 19 kompanit kanë të rejqur dokumentat për tenderin që do të zhvillojë në datën 7 shtator, për mes të cili do të mbyllën edhe ofertet e fundit për privatizimin dhe kompanisë më të madhe të naftës në vend. Ministrija e Ekonomisë ka lemruar se do të hapë ofertat këtë të premte, nëse nuk vendoset për një shtyrje tjetër të garës. Ndërkohë, këto ditë përfaqësuesit e kompanive të sipërpërmendura kanë zbarkuar në Alpetrol për të njohur nga afër me kompaninë dhe asetet e saj. Nga ana tjetër, qeveria është në pritje të vlerave të larta monetare nga kjo shitje. Për të rritur vlerën e kompanisë, kohët e fundit janë dhënë më shumë se 6 leje dhe licenca për tregtim me shumicë në energjinë elektrike, gazin dhe disa leje ekskluzive për kërkim të naftës në det dhe në tokë. Vlera e pritshme nga shitja më shumë se 350 milion euro të cilat pritet të rikuperojnë edhe buxhetin e shtetit, që po përjeton arkëtime e ulta për shkak të krizës. Vlera e aksioneve të Alp Petrolit është llogaritur nga konsulentët e huaj në 13.3 miliard lek ose rreth 90 milionë euro.